edhe deri te Udbash. Na kanë thonë edhe Udbash, për shkak të ka ndonë studioak zyrtar të lartë, të lartë asoj kohën, që masi urdhzu qeveria në kohën e pandemisë, njën e pjaktetëve kryesor të i koalicionit, ishë kryeministër, më ka në studio, unë mamë, s'pesio një venë në zgjedhje, tash unë kryen, ka lëj pandemija, ha shko jetë në Serbi. Tash, a është kemi strategji e pushtetit, pushteteve të kalume, gazetartë, cëllë të majnë lu pushtetin, me thonë me alu du manë, e, po kjo është Udbash. Mu më kanë do live, zoti Basha. O, ne, bët, ka... Bakterim ka në shko jetë në Serbi. Ne kam një bindje thellë që erdo kur kanë me dollë, për shkak se qëre, kur përnesh ti për Serbin, ti mund shmukon edhe berber. Adhe, zdo me thonë pa tjetër që ka gazetor. E, Romo Habeti që ka dhe gazetor. Në kalzova që ka PZ-eve të ndryshme. Bëmërvesh, pëse për... Ti e preki pikrës qështën e medjave edhe andaj, është... Po det, është... është rinë në pyjtje, zotë i Basha. Une menaj që... Se mu më ka ndohë të kalumet, për shtetet e kalumet, thash, më ka onë mi dy studiu shkënë Serbi. Po, të fatë me fidanë, po tashti... Edhe, po thamash një strategi kjo, me etiketu gazetar... I mështë me pa dit për fyrje, të edhe na kemi një ligjin për fyrje. Por, i rria shprejës këtë kanë, garantuat me kushtetut, skuzat një rrje, gjohë menon. Heq, kjo është tem që sprejkët asë njerë, kjo në publik... A mundet me si një strategi edhe qeverisë juj, strategia për shtetëve të kalume, me në thonë... A mundet më konë kjo strategia me zhveton që më nëllon të informacione që kanë ata interes.